Gjithashtu që në këtë momente në pjesën e jashtme të kryesisë së kuvendit këtu ku po bëjmë edhe raportimin, pritet që ndoshta nga momenti në moment të ketë edhe mbërritja e grupit negociator të Partisë Demokratike për të biseduar me grupin negociator të Partisë Socialiste pikërisht për emrin e presidentit apo presidentes së ri. Këto Ermal, se doli një zhvillim zyrtarisht atemi Partia Demokratike përveç situatës që ka, nuk është se ka përcaktuar një grup negociator, pritet kush do të vijë nga Partia Socialiste janë emrat. Po, e vërtet në fakt nga Partia Socialiste kemi zotin Gjiknuri, zotin Bada dhe zonjën Elisa Spiropali, ndërsa nga ana e demokratëve kemi parë deri në këtë moment të mbërri vetëm zoti Ali Beaj pranë kryesisë së kuvendit, ashtu sikurse edhe ju e theksuat tu ka ende një emër apo një grup konkret nga Partia Demokratike përveç kreut të grupit elementar të Partisë Demokratike zoti Ali Beaj i cili sikurse theksova vetëm pak minuta më parë ka mbërritur edhe në ambientin e kryesisë së kuvendit, ndërsa jemi në pritje në fakt edhe të personave të tjerë që do të jenë pjesë e këtij diskutimi. Megjithatë mbetet për të parë nëse numri i le të themi grupit negociator nga ana e Partisë Demokratike do të jetë 3 po ashtu si ajo e socialistëve apo ndoshta mund të jetë përgjësia marr vetëm nga kreu i grupit elementar dhe në emër të grupit. Si Ermal paka shumë lajmë është se sot të tjerë deri në këtë moment nuk e kemi të qartë. Të kuptoj, gjithsesi lajmë është se sot nisin le të themi negociatat mes mazhorancës dhe opozitës për zgjedhjen e presidentit paka shumë. Pikërisht, ky është edhe le të themi zhvillimi i fundit. Faleminderit. Faleminderit Ermal, besoj mund të rikthehemi sërish së bashku. Faleminderit juve. Me shumë shkurtimisht shumë dhe zhvillimin e minutave të fundit, ka të bëjmë çështjen e inceneratorëve, për të cilën pra Alqi Blako është në siguri arrest në Burg dhe do të rrëzojë mandatin e deputetit. Lefter Koka, ish ministri i mjedisit, do të mbetet në Burg pasi gjykata e lartë i ka refuzuar rekursin. Ai akuzohet se ka përvetësuar rreth 5 milionë euro nga inceneratorët në Elbasan dhe Fiersh për dënim të tyre, korrupsion pasiv po ashtu. Që do të thotë pra se ish ministri i mjedisit Lefter Koka do të mbetet në Burg, gjykata e lartë ka refuzuar rekursin e radhës për të liruar nga masa e sigurimit të arrest në Burg pas akuzave për aferën 3.7 milionë euro për çështjen e inceneratorit Elbasani dhe pjesë tjetër për inceneratorin e Fierit. Ai është lënë në Burg nga apeli i GKKO që në datë 25 shkurt, por është i arrestuar që më herët. Gjitha këto zhvillime, tjera detaje mund të gjeni duke vizituar faqen tonë zyrtare në internet shqiptaria.com, kjo nëse ishte informoni mbi gjithçka, zhvillimet më të fundit, ngjarjet e pritshme të ditës së sotme, shoqëruar me fotot e videot përkatëse. Skano dhe shkarko aplikacionin shqiptaria.com. Ne ritakohemi pas pak.